Zonë e zotrin, përshëndetje, mirë se po takohemi në Imazhi, është ky emisioni pas ditës në Radio Televisionin e Kosovës. Në pjesën e parë sot do të flasim për atë që po quhet lajm fantastik për Republikën e Kosovës, pasi që dje ka fituar një betejë goxha të madhe, betejën e parë në arbitrazhin ndërkombëtar ndaj kompanisë Axos, e cila pretendonte se Kosova do të duhet pagoj asaj rreth 300 milionë euro për shkak të privatizimit të telekomit e Kosovës. Për këtë çështje do të flasim me avokatin Besnik Berisha, i cili ka qenë involvuar në atë kohë si këshilltari i kryeministit Mustafa. Mirë se erdhët, zot Berisha. Shëndetje, mirë se gjeta. E quhet lajm fantastik sepse ky është paragrafi i parë që e ke postuar në Facebook mbrëm pas këtij lajmi. Është me të vërtetë fantastik? Besoj që është një prej lajmeve më të mira që kemi marrë në kohën e këtyre krizave, abuzimeve me buxhetin, shpenzime të kota me arsye pa arsye dhe sigurisht humbjeve që kemi pas në procese të tjera të arbitrazhit, siç është rasti i pasaportave, rasti i Z-Mobile-it jashtë quajtur, dhe sigurisht është një lajm fantastik, një lajm që jo që i kursen Kosovës, sepse ne nuk do duhej dhe nuk me asgjë se kemi merituar humbjen, por në fakt kishte pretendime të padrejta me një apetit të egzageruar të një kompanie që unë kam besuar dhe besoj edhe saj dite që mbrana për mbrana shtetit tonë kishte njerëz që kishin një interes indirekt nga një padi e Axosit, që fatbarësisht arbitrazhi erëzoi si të pabazuar dhe i detyroi ata që të dëm shpërblejnë për shpenzimet që i ka konsumuar Republika e Kosovës gjatë kësaj faze dhe jo vetëm. 2 milionë euro. Parafërsisht është rreth 2 milionë euro, çmimet e mbrojtjes, çmimet e kostos së arbitrazhit, por gjithçka do të jetë e përmbyllur rreth asaj shumë. Përveç këtyre vlerave që po flasim dhe një fitim beteje në arbitrazh, padyshim se ngritet edhe imazhi një shteti, apo sepse është gjykata më e lartë ndërkombëtare. Tani ajo është kompetencë në një formë e kontraktuar, është konvent që ne kemi pranuar dhe si imazh i shtetit mendoj unë është fakti që ne kemi provuar, që kemi trajtuar investitorët në përputhje me parimet ndërkombëtare, me atë çfarë do të trajtohej dikush në Gjermani, Zvicër ose në një shtet tjetër evropian, sikurse provon që Kosova ka një siguri juridike për investitorët dhe nuk është përdor ajo vetoja politike që pretendohej nga Axos, se kuvendi ishte ai që kishte anuluar, pra jo si rezultat i kushteve kontratës, sepse ata vetë kishin pranuar aso kohë që të pranonin një klauzulë në kontratë që deri në momentin e fundit të finalizimit marrëveshjes, Republika e Kosovës gëzonte të drejtën për ta anuluar si proces, gjë që ka ndodhur dhe u provuar që ishte drejtë e legjshme dhe nuk kishte dëmtuar Axosin as pak. Ju ishit i ngarkuar që të merreshit me këtë çështje nga ish-kryeministri Mustafa, keni qenë këshilltari i tij. Kur Kosova u padit, çfarë u desht të bëj ato ditë, çfarë materialesh dhe sa ishte e vështirë, zoti Berisha, sepse nuk është e lehtë të mbrohesh në arbitrazh. Tani e para, unë shoh që kemi një garë për ta kush po ngrit flamurin, që kush i ka kontribuar, kush është meritori i kësaj fitore, mendoj meritori i kësaj fitore është Kosova fillimisht, Republika e Kosovës. Ne kishim fatin aso kohë na thehej në dorë, që thonë populli në një telashe si që është e Axosit, një përvojë të minimale ose pothuajse fare të avokatit shtetëror për të përballë me çështje që ishin jashtë jurisdiksionit të Republikës së Kosovës, me një afat të përcaktuar dhe kushte të vështira për t'i plotësuar, sepse duhej buxhet i caktuar, mundësitë e ligjit të prokurimit për të përzgjedhur përfaqësues të specializuar kësaj fushë, bënin të vetën. Por ajo që unë duhet ta them dhe them me plot gojën, në një falënderim të secilit që ka marrë pjesë, sepse kjo nuk ka qenë betejë e një individi, nuk ka qenë betejë e veç qeverisë, pra kishte edhe njerëz që kishin dalë nga qeveria, kishin ministra, ish-ministra, por sigurisht që është koordinuar në kohën e kryeministit Mustafa, në kohën Ministrit Savileci, stafit e tij, kabinetit e tij, stafit kryeministrit, cilën unë kam qenë përgjegjës. Kush po provon të merr merita sot? Unë po sot pash ose statuset të ndryshme që secili në një farë forme po thotë edhe unë i kam kontribuar. Ne i kemi kontribuar gjithë, nuk po them individet, as vetja ime, i kemi kontribuar gjithë këtij procesi, por në fund e kemi provuar që kemi pas drejt. Dhe ajo që është më rëndësi, mendoj unë, është të festohet një fitore merituar, fatbarësisht me një kosto
zero për Republikën e Kosovës, sepse nga njëherë duhet paguash për ta provuar që ke drejt, siç ndodh në shumë procese, ndërsa Megjithatë ishte kontraktuar një kompani për ta mbrojtur Kosovën. Sakt, po unë kam udhëheq atë proces, unë kam udhëheq bashkë me kolegët e Ministrisë së Zhvillimit Ekonomik aso kohë dhe përsa afërmi edhe me ministrin Stavileci. Unë e kam udhëheq edhe procedurën e kompanive kur kanë ofertuar dhe kushtet një farforme i kam negociuar sikur të ishte pronë e imja, ajo çfarë do duhet mbroj. Aso kohë kam arrit të bind ata që do duhet të na përfaqësonin neve që ata nuk do të paguashin asnjë cent nëse nuk do të merrnin një epilog, pra asnjë cent si shpërblim në rast që nuk do të fitonin betejën e Kosovës në. Kush i paguan tash ato? Ato i paguan tash praktikisht Axosi duhet aty mbuloj shpenzimet e arbitrazhit sipas vendimit të arbitrazhit. Edhe ata që na kanë përfaqësuar ne gjithsesi kostoja, pra kostoja kjo përfshin koston, taksat e arbitrazhit dhe gjithçka që është shpenzuar gjatë kësaj periudhe përveç jo mundit edhe jo asaj përpjekjes dhe punës madhe që është dashur të bëhet nga zyrtarët të shtetit për ta mbrojtur këtë çështje. Sa ishte vështirë zoti Berisha, sepse e thash është një punë që ka kërkuar dokumente goxha të mëdha besoj. E para ka qenë mendoj unë më e vështira për t'i besuar fitores. Sepse aso kohë disa i kemi besuar, kryeministri Mustafa, të tjerët i kemi besuar fitores dhe kjo është arsyeja pse ishim përveshur punës për ta mbrojtur si çështje. Ne kishim tendencat e Axosit të njerëzve, madje unë jam kontaktuar direkt, personalisht, po edhe si zyrtar aso kohë në kabinetin e kryeministit për të arritur marrëveshje. Ishin gatshëm të pranonin mirësinë e qeverisë për 20-30 milion euro për ta mbyllur këtë çështje. Bile, që është për ta thënë është edhe me shqetësim, krejt vonë, pak ditë para se arbitrazhit vendosë në favor të Republikës Kosovës, duke se kryeministri aktual u friksuan nga humbjet që i pësaj Kosova në çështje tjera të arbitrazhit që ishin iniciuar jo gjatë kohës së kryeministit Mustafa dhe nga ajo që u komunikua dha sinjal se mbase është mirë që tulen dhe të negociohet me Axosin për të ardhur deri te një tarifë e pranueshme, pra për të një farforme për të bërë një kompromis ose një marrëveshje jashtë arbitrazhit, mirë po duket që edhe kryeministrin aktual e ka këshilluar dikush që do të ishte gabimi fatal, gabimi më i madh që do të bëhen në rast se pranohet një marrëveshje, sepse jemi në rregull dhe jemi në proces fitimit. Jeni bindur se kështu ka menduar kryeministri apo mendoni se do të mund të ndodhte kështu? Shiko, unë nuk jam i bindur, po unë vetëm çka kam dëgjuar dhe çka është cituar. Kryeministri ka thënë që do duhet, sepse nga informatat që kishte kryeministri rezultant se dikush i ka thënë që mund të humbasim këtë proces. A u kontaktuat ju me që e keni udhëhequr këtë proces nga kryeministri aktual? Jo, nga kryeministri aktual jo, nuk unë kam pas kontakte të vazhdueshme me të tjerët, përfshime ata që jemi koordinuar për veprimet fillim e deri në mbylljen e procesit pothuajse. Por jo, kryeministri ka stafin tjetër, pjesën tjetër që smerren. Jo, ideja është me që e keni udhëhequr një proces kaq të ndërlikuar. Tani në aso kohë na ka rënë hisë më udhëheq dhe e kemi udhëheq, jam i lumtur prapë them nuk e them sepse unë jam vetë njëri nga ata që i ka kontribuar këtij procesi. Cila ishte arsyeja që Axosi besonte se do ta fitonte këtë arbitrazh dhe cilit ishin argumentet e Kosovës që do ta fitonin këtë arbitrazh? Arsyeja e Axosit ishte sepse ai ishte i përzgjedhuri, ai kishte bërë përgatitjet për investimet milionësh aso kohë dhe që Republika e Kosovës me një funksion politik, pra ishte kuvendi ai që i kishte rrëzuar ata sipas tyre. Madje në mesin e provave që ka qindra faqe prova, në mesin e prova ata dorëzonin edhe transkriptet e kuvendit, fjalimet e ndryshme se kur është përzi në një proces që duhet të ishte një proces ligjor i rregulluar me ligjin, kontratën e kështu me radhë. Ndërsa argumentet e Republikës Kosovës natyrisht që kanë qenë ato që ishin paraparë edhe me klauzolën e kontratë që ishte një proces që mund të mbyllet, po ajo që ka dominuar më shumti ishte argumenti që Axosi nuk ishte as edhe një investim vetëm në Republikën e Kosovës. Ata as një punëtor nuk e kanë pas këtu. Edhe unë sot besoj, pra nga këndi im
i zanatit tim, më bën dyshoj që këta njerëz kanë qenë më shumë një kompani e cila është krijuar për të grabit buxhetin, po jo për të sjellë të mira Republikës Kosovës, përkatësisht Post Telekomit Kosovës, që pretendonin të privatizonin 75% aksioneve. Ajo çfarë është e ditur, besoj unë, është e ditur që edhe biznese kosovare, aksionar të heshtur kosovar, kanë pas interesa që Kosova ta humbet këtë betejë në arbitrazh, po ndodhe e kundërta dhe tash besoj që kemi fituar gjithë. Që nëse mund ta dekodojmë aksionar të heshtur të Kosovës, çfarë profili janë këto? Tash biznesin aso kohë kur më janë ofruar mua për negociu marrëveshje jashtë asaj çështje me arsyetimin se ne po dojmë i bë mirë Kosovës, po edhe mu si ai personi që merrej me koordinimin e këtyre gjërave, ishin profilit të bizneseve që ishin të lidhura dikur me pushtetin. Tash se di a janë apo nuk janë akoma të lidhur me pushtetin. Me cilat pushtete? Pushtetin aso kohë që ka qenë në kohën kur është zhvilluar procesi i privatizimit, përkatësisht para këtij procesi, me njerëz saktuar, se s'po them me gjithë pushtetin, po. Me çfarë qëllimesh konkrete do të mund të bëjë kjo zoti Berisha? Si me çfarë qëllimesh? Që të falimentonte posta, që t'i zbritej vlera që pastaj dikush do të mund ta merrte me një çmim shumë të lira apo çfarë? Unë besoj që ka qenë merite të gjithë atyre që fillimisht unë nuk e konsideroj postën aset profitabil si rezultat i një menaxhmenti të mirë, cilëdo që ka qenë ai. Unë nuk e konsideroj. E konsideroj postën si një aset i taksapaguesve të Republikës Kosovës, si një aset që ka pas monopol për një kohë të caktuar dhe për çmimet më të shtrejta, jo vetëm në rajon, por gjithandej. Po cila ka qenë e mira asaj është se megjithatë ato shpenzime që taksapagues të Republikës Kosovës i kanë bërë në telefoninë fikse, mobile dhe shërbime tjera që ka ofruar Posta dhe Telekomi i Kosovës, në një formë prapë janë kthyer në buxhetin e shtetit në formë të dividendës që i është dhënë qeverisë së Republikës Kosovës si aksionari 100% i asaj. Por interesi sigurisht që secili biznesmen, e në veçanti ata që kanë pretenduar të hyjnë në fushë të Telekomit siç ofronte shërbimet Ptk-ja e tashme dhe atëhershme, e kanë pasur një biznes absolutisht i garantuar përjetësisht me sukses, nëse nuk luan dikush komore. Edhe kjo ishte arsyeja që ata donin ta blenin me një kompani çfarë do qoftë ajo vetëm për t'i plotësuar standardin, siç është Axosi, sepse Axosi nga letra, fondi investiv, po fondet ata kanë provuar për ta demonstruar që i kanë siguruar fondet, është zgjata fati disa herë, sepse është historike dhe ngarkoj as kanë prej shikuesve me këtë çështje. Mirë, po unë mendoj që asnjëherë nuk do të kulmohej si një investim i suksesshëm edhe në kësaj radhe fati dhe Zoti ka qenë në interes të qytetarëve të Republikës Kosovës, të taksapaguesve tanë dhe ne si aksionarë, sepse ne në një formë ose tjetrën jemi të gjithë aksionarët e PTK-s. Zoti Berisha, më intereson të di me që thatë që ka pasur përpjekje që Axosi tulej dhe të bënte një marrëveshje që bëj marrëveshje për një shumë caktuar parash që të tërhiqej padia dhe Axosit. Kur ishte kjo kërkesë e tyre? Kur për herë të fundit ju kërkuan takoheshit për një diçka të tillë? Tani unë vetëm duhet t'i referohem pjesës deri në kohën kur është formalizuar, ta themi kështu, procedura në arbitrazh, pra kur ata kanë testuar ujin, me quajtur kështu, kanë provuar përmes letrave direkte, pra letra edhe drejtuar kryeministit Mustafa Sokoa, drejtuar qeverisë, ministrisë së drejtësisë, sepse kjo është edhe praktikë, domethënë ajo çfarë kanë bërë përfaqësuesit e Axosit është praktikë gjithmonë që e përdoret. Ai bie kjo, ai bie kjo që ata e dinin që do ta humbasin betejën? Unë kështu e kam arsyetuar çdo herë, kam thënë që nëse unë do isha i bindur, tisha përfaqësuesi i Axosit, po që se unë do isha i bindur që unë do fitoja këtë proces, asnjë rresh nuk ja kisha drejtuar juve këtu, po e kisha prit rezultatin e arbitrazhit, se çdo shkronjë që shkruhet në arbitrazh e ka peshën 1.000 euro për pjesë. Kështu që nuk kemi arsye për të friguar
që ne jemi në një rrugë të dobët se ata kanë nuhat që mund të mos e fitojnë këtë proces. Dhe ndërkohë në takimet me njerëz e tyre, përfaqësues direkt ose indirekt, që i kanë dërguar ata, e kam kuptuar që ata vërtet ndiheshin jo komod me këtë çështje, dhe kjo ma ka forcu bindjen për ta këshilluar kryeministrin Mustafa që ne jemi në rrugën e drejtë dhe ne duhet të luftojmë maksimalisht për ta vërtetuar këtë çfarë u vërtetuar. Më intereson vetëm ta lidhë një çështje të kjo. Kishte kërkesë formale të shkruar, ka pas kërkesë formale të shkruar drejtuar kabinetit, përkatësisht sa e ka ardhur unë si përfaqësues, si zyrtar që merresha me atë çështje asaj kohe, ka pas edhe kërkesa prej shtetit, jo, s'jam i përgjigj. Unë kam udhëzuar që mos më përgjigj asnjëherë. Ka pas kërkesa edhe prej vetë institucioneve të Republikës Gjermanisë, sepse ata konsiderojnë Axosin si biznes të tyre mësëri atje, që i kanë sugjeruar kryeministit Mustafa. Ka pas kërkesa edhe prej ambasadës, kujtoj unë, që dikush nga ambasada Spaku, që këtë çështje të gjejnë një zgjidhje pa shkuar atje, por që në fund ka pas edhe vizita private, që tentohen çdo herë për të gjetë një marrëveshje, për të gjetë një marrëveshje që do të ishte sipas tyre me përfitim të ndërsjellë edhe për Republikën e Kosovës edhe për vetë Axosin. A kishte ndonjë takim të përfaqësuesve të Axosit me kryeministin Mustafa apo vetëm ju? Jo, edhe një herë përsëris, unë aso kohë ata kanë kërkuar. Unë aso kohë kam këshilluar kryeministin Mustafa që ajo çështje të trajtohet atje ku është nisë, dhe gjithë puna që është bërë ka pas edhe një kompani atje që më ka kontaktuar mua gjatë periudhës së selektimit të mbrojtjes tonë, që më thotë që neve na kanë kontaktuar të tjerët dhe a jeni të interesuar që ne të jemi si ndërmjetësues. Me një kompani relativisht me emër të personalitetit që udhëheq, pra personalitet me emër nga Evropa, që të asistojmë për të ardhur deri te një marrëveshje e pranueshme për të dy palët, por në fund thash edhe një herë, po duhet të jem korrekt me secilin që ka kontribuar në këtë drejtim deri në minutën e fundit, sepse ka pas edhe dëshmitar nga Republika e Kosovës, me ministrin Besim Beqaj, ministri Fadil Ismaili, ish ministrat aso kohë, stafi i Ministrisë së Zhvillimit Ekonomik, e shumë të tjerë që nështë ai hinë hak dikuj për mos me përmenë këtu, por është fitore e shtetit përballë një biznesi për mua me kredibilitet të dyshimt, Spaku do e quajja kështu, edhe që jemi mirë në këtë proces. Zakonisht kur ka, po e quajmë terma sportiv kështu, në një lojë të tillë kur dikush fiton, dikush tjetër uron, keni marrë ndonjë të paktën ndonjë urim ose ndonjë fjalë nga kundërshtarët në këtë proces? Jo, ata akoma menojnë formalisht e marrin vendimin, edhe nuk është që e pranojnë si vendim. Do ta apelojnë, kanë drejt apelimi? Kanë të drejt, po gjasat për mund ndryshu këto vendime janë pothuajse minimale. Megjithëse ata mund të ta pranojnë si rezultat varet prej arsyetimit që do japin arbitrat edhe. Përfundoi kjo histori mirë shumë që përfundoi në të mirë Kosovës dhe po quhet lajm fantastik gjithandej, por posa ne kemi një gjendje çfarë kemi. Me pranë falimentimit thuaj kështu po e quajnë edhe bordi aktual, po quajnë edhe udhëheqësit e saj, dhe sot po thuhet që qeveria ka vendosur që të zbret pagat për 40% në posën e Telekomit të Kosovës. Si e shihni ju tarnën e kësaj kompanie që dikur quhet gjigant profitabil i Kosovës? Tani unë këtu mund të flas edhe në këndin e atij që plot 18-19 vjet kam përshtypjen jam punëdhënë si dikuj, edhe sigurisht edhe punëmarrës si dikuj tjetër, por që në këndin biznesor kjo është një vendim të jetë i vonuar dhe rezultatet do të jenë akoma më dëmshme për postën, përkatësisht për vetë atë çfarë synohet ruhet tani, se sa për përfitimet nga ky vendim. Është fakt që posta është një prej kompanive publike që paraja për bindjen time është abuzuar në kufit maksimal të abuzimit legal, pra me një kontratë kur njerëz janë punësu, kanë ejtë e shtëpia dhe kanë marrë parë saj o ka marrë mendja edhe që kanë dashur, janë emëru shefa, drejtora sa dush, rrësh prej tyre, po pa një instrument të matjes performancës,
sepse ne si taksapaguesi kemi mbajtur gjallë ata, ne kemi paguar shërbimet më të shtrejta, shërbimet më të dobta për një periudhë të caktuar kohore, për pa mbulesë rrjeti e kutadione, pa dash për ta kritikuar vetveten se ne ata janë tanë tash, nuk po e bëj që posta është e huaja, por ky vendim dhe vendime tjera, unë mendoj që edhe vendime tjera të kontrata të ligjshme me pasoja, po pasoja të kundërligjshme gjithsesi, edhe gjithçka që ka ndodhur i jep për të dëshiruar më shumë dhe për të shpresuar që posta është keq që nuk është privatizuar dhe që nuk është privatizuar në pikun e suksesit saj. Para Axosit, apo? Absolutisht. Në pikun kur atëherë ka prodhuar më shumti, jo vetëm dividenda, apo ka pas një treg të garantuar. Rreth 1 miliard euro kishte vlerën dikur. Vlerë e vlerësuar, sigurisht që e vlerësuar, sepse thash, nëse ka arrit qindra miliona dividend me i pagu, edhe me mbajt sa punëtor me pagat më të larta për nga ndërmarrjet publike për jashtë këtu trustin pensional dhe aeroportin duket një kohë, sepse struktura e njëjtë ose mentaliteti i njëjtë menaxhues është aplikuar në këto të dyja, i bie që është gabuar, domethënë fakti që nuk është privatizuar. Tani ata njerëz që sot kanë reduktim ose kurdo që marrin reduktim të pagash prej 40%-ve, ata do të shndrohen në shkatrues në vetë ngrënës të institucionit, sepse nuk kanë motiv, nuk kanë edhe arsye për të dhënë. Mund mos kenë motiv, por u tha që paga mesatare në atë institucion ka qenë mbi 1.000 euro. Është fakt që duket që është statistika ashtu, mund të jetë ka edhe paga më të vogla, po mesatare sigurisht e mban mbi 1.000 euro. Tani kjo është abuzimi që unë po flas. Kjo është abuzimi dhe kjo është krimi që ka ndodhur. Sepse njerëz janë mjekun e paguajmë sot me 500 euro, 560 euro, specialist që i kryjnë 20 vjet shkollë, ndërsa në post një zyrtar më i thjeshtë që paguhet nga taksat e atij mjeku të mirë ato të gjithë bashkë, është paguar 1.200 euro. Tani kjo është krimi për bindjen time dhe kjo është dështimi i atyre, sepse ne vejmë ministra si shtet tradicionalisht, shumë pak profesionalisht të përgatitur e politikisht nënshtruar. Pra njerëz që nënshtrohen politikisht, nesër nuk po mund ta kundërshtojnë një urdhër ose një kërkesë dikujt për ta emëruar një drejtor ose një bord ose dhe akoma edhe sot kësaj dite ne kemi bordet politike, pavarësisht që akuzohen njerëz për borde. Se vazhdimisht kështu kanë qenë. Jo, vazhdimisht, po bordet politike nuk janë borde profesionale. Dhe kjo është arsyeja pse ka dështuar. Tash më fakti që i emëron kuvendi, fakti që secilin jo dhe qeveria nëse emëron, cila do, kjo ajo që ka shku ose të tjerat. Nuk ka meritokraci aty, ka emën që i pëlqen dikujt në emrin besnik edhe shkon në bord caktuar. Se sa do të jetë i dobishëm ai për institucionin, unë mendoj që është akoma më keq se sa të hapi konkurs kur njerëz të shkolluar, të dëshmuar do të merreshin me menaxhimin. Përfundimisht, është përkeqardhje gjendja e cilën ka ardhur posta, nuk mendoj edhe nuk i besoj që zgjidhja e problemit do të jetë reduktimi ose zvoglimi i pagave asesi, përkundrazi mund të jetë një problem tjetër që tani asetet do të shkatërrohen e do të tjetërsohen besabes. Edhe ajo zgjidhja më e mirë e saj do duhet që komplet nga koka deri në menaxherin më të ulët të ketë një pastrim të atyre kuadrove, dhe binden ata njerëz se ata paguhen në rast se performanca atyre rritet, në rast se nuk performojnë si duhet dhe në rast se institucioni i tyre nuk performon, ata do duhet të rrinin, nëse rrin ai, rrin xhepi, domethënë nuk paguhen. Në kundërtën me mentalitet komunist, me paga sikur me qenë në Londra ku ta diun, ai vend vetë do të shkon më poshtë dhe ne do t'i paguajmë pasojat më vonë. Dhe sot po lexoja se vendimi i gjykatës arbitrazhit e shpëtoi për momentin nga falimentimi i postën. Sepse do të mund të falimenton të bazuar në deklarimet e zhvillimit ditëve të fundit. Jo, ajo është më shumë është një si them një paragjykim i asaj, sepse vendimi i arbitrazhit dënonte Republikën e Kosovës, jo postën. Nuk pytaj nëse posta falimenton, ai prapë parët i merr si Republikë, se ne ishim si Republikë paditur, jo si Post Telekom e Kosovës. Shteti kishte shkuar në arbitrazh, jo institucioni. Ktu është dallimi. Por sidoqoftë ajo, posta është drejt falimentimit me rezultatet që i ka, me shërbimet që i ofron, edhe me të ardhurat që i siguron. Është drejt falimentimi, nuk ka nevojë më ndodh diçka. Dhe për çudi derisa nuk kishte konkurrencë, ishte ndoshta shërbimet mund t'i kritikojmë,
por vlera rritin, ndërkohë sa po fut konkurenca, shërbimet janë aty. Prandaj unë thash ishte monopoli i krijuar, që monopolin që ja ka ofruar vetë shteti, pra ne madje ju e dini që disa të klienta posta i ka pas garantuar. Për shembull ka pas çdo shërbim të qeverisë Republikës Kosovës, telefonisë mobile, fikse, internet e kështu me radhë ka pas të kontraktuara, të garantuara. Domethënë është një institucion që nuk ka pas nevojë me përformu qaq agresiv në treg për të siguru ato të hyra. Edhe çmimet, kush ja ka sfidu postës ndonjëherë. Nëse në supozojmë vendet perëndimit ose vendet rajonit është pagu 1 cent i telefonisë mobile, 1 minutë është pagu 5 cent, atje kemi pas 20 cent, 30 cent, të vëshe përfshime, do më thënë diskrecionin atyre që kanë punu. Shikoj luksin që e kanë jetu menaxherët, shikoj luksin që e kanë jetu pashtu një pjesë e madhe e stafit të këtij institucioni, edhe matematika është e thjeshtë. Kemi dështu për shkak se kemi merituar dështimin dhe falimentimin nuk ka ilas nëse vazhdon me këtë mentalitet. Nëse nuk hiqet, nuk depolitizohet ajo pjesë, e që fatkeqësisht më parë ndodhi në tërmet se sa depolitizohet ai institucion, por që nëse nuk depolitizohet, ne kemi me pas një aset në parasyve tanë tu shkri si kur një qeri që në fund të gjujnë në bërlëk. Jemi fare në fund, zoti Berisha, duke qenë se merresh si avokat që je, merresh me shumë raste, qofshin ato të krimit, korrupsionit dhe natyrave të ndryshme. Ka njëherë po. Po flasim ditët e fundit nëse këtë javë pas vizitës që po bëjnë zyrtarët e lartë të Bashkimit Evropian për të parë sa kemi përparuar në luftimin e korrupsionit për liberalizimin e vizave. Bazuar në të çfarë sheh me punën që përballesh çdo ditë dhe duke i njohur institucionet e vendit, a ke pritje optimiste se mund të kemi këtë vit liberalizim vizash në qoftë se do ta luftojmë korrupsionin dhe krimin? Liberalizimi i vizave unë mendoj që do të ndodhë jo për shkak të rezultateve që ne do i tregojmë, por për shkak të vonesa o të padrejta që janë bërë neve me vite ose në vite në raport me vendet rajone, të cilat kanë qenë keq me keq, vazhdojnë të jenë madje disa keq, sipër nga krimi, korrupsioni është e padrejt të shteti am, cilin ne e quajmë Shqipëria, kur atje tonelatat e kanabisit orkestrohen nga udhëhec lartë shtetit ose dyshohen s'paku, që udhëheqen nga ta, të ketë gjitha tretman, nuk i besoj që ne i kemi plotësuar kushtet dhe i plotësojmë kushtet, sepse vërtet nuk e duam drejtsinë këtë vend. Unë e nënvizoj dhe kam e vazhdu me nënvizu çdo herë, ne nuk e duam drejtsinë, sepse po ta donim ne drejtsinë, paga gjyqtarit nuk do të ishte më pak se paga e pastruesit në postë. Po do të ishte një pagë që e bën të kredibil, e siguron të ardhmen e tij dhe sigurisht edhe sigurinë e tij financiare për familjen e tij dhe do të kërkon të llogaritani dikush tjetër. Njëjtë është edhe prokurori, domethënë jemi me paga nëse marrim prap ndërmarrjet publike, nuk e duam drejtsinë këtë vend. Ne drejtsinë e duam kur na bjen tamam, po jo drejtsinë për t'ia ofruar të gjithëve me sy mbyllur. Pres që do të ketë një vlerësim pozitiv, sepse është punuar kohëve të fundit për të mos i hyrë hak punës që bëhet në gjykata dhe në prokurori e polici kohëve të fundit për të plotësuar këtë standard. Është për keqardhje që ne duhet të punojmë me ritëm të shtuar për të plotësuar kërkesa që dikush na i ka dhënë në emër të lëvizjes lirë, por është edhe një rrezik tjetër, sepse e kam thënë edhe një ditë, lumaj që nuk kalon nëpër duart e gjykatave dhe prokurorive këta muaj s'paku deri të marrim liberalizimin e vizave, se ka mundësi që edhe i pafajshme të shpallët i fajshëm për t'ja demonstru dikujna që pse po dështojmë dikush që vërtet është i fajshëm e s'po mundemi me akuzu. Zoti Berisha, unë kam një pyetje të fundit, shpesh lexoj për punën që bëni ju, duke qenë se ju ka ratë punoni, keni qenë këshilltar ish kryeministit Mustafa dhe shpesh jeni përfolur për afërsinë me lidhjen demokratike të Kosovës, ndërkohë si avokat keni mbrojtur njerëz të partive të tjera. Si është në realitet kjo? Sepse është pak interesante. Po ta them, unë kam mbrojt, besoj, klient që u takojnë secilit subjekt politik mendoj unë, qoftë publikisht që dihet, qoftë brenda në zemër që e mbajnë. Domethënë, unë i mbroj të gjithë. Se ambahem apo jo i parafërt me lidhjen demokratike të Kosovës, besoj, kam besuar dhe me gjas do të mendoj diçka për më mandru që është një prej subjekteve që e menoj më afër realitetit
dhe interesit qytetarëve se sa të tjera që kanë qenë deri më sot. Ju pyeta për një diçka krejt tjetër. Tash edhe unë për të dalë të ajo. Unë i mbroj secilin, do të thënë secilin që është sepse në momentin kur unë nënshkruaj një kontratë, unë jam veç avokat i tij, as nuk jam këshilltar. E qartë po ka raste kur në debate shpesh keni kritikuar persona që sot i mbroni, politikisht i keni kritikuar. Absolutisht e kritikoj edhe një herë. Unë jam vetëm një profesionist që jap shërbime brenda gjykatës. Dukuritë negative, cilat i gjykojnë në këtë unë nesër mund ta mbroj një prej menaxherëve të postës ndoshta që ka abuzuar me kush e di sa miliona. Prandaj pyeta si është kjo. Nëse dikush ka diçka të garantuar në këtë botë, dhe kriminali më i madh e ka një gjë të garantuar, mbrojtjen. Unë ofroj shërbime profesionale aq sa di dhe mundem për KD, sikurse unë bëj garë me organin e akuzës. Domethënë nesër mund të përfundoj me mbrojt KD prej këtyre njerëzve. Kjo nuk e bën mua që unë të simpatizohem me veprimet e dikujt ose mos veprimet e dikujt ndër shtetit, por mbroj, edhe sigurisht keni më pa në ditën VM, duke mbrojt zyrtar të partive që aktualisht mund të mos më pëlqejnë mua me mënyrën se si punojnë edhe menaxhojnë. Zoti Berisha, kënaqësi që të kisha sot një. Kënaqësia ishte ime, faleminderit shumë. Faleminderit juve. Shikues nderuar, kjo ishte pjesa e parë Imazhit. Do të ketë marketing, në pjesën e dytë me ju do të jetë kolege Aida Gashi. Qëndrojmë me ne.